Očekuvam miren i spokojen izboren den. Pres të kemi një ditë të qetë zgjedhore, ashtu siç India një shteti demokratik evropian. Pres të ketë dalje të madhe, sepse qytetarët e dinë se nuk bëhet fjalë për zgjedhje individuale, por për zgjedhje të një koncepti, sipas të cilit Republika Maqedonisë së Veriut duhet të vazhdojë të zhvillohet edhe për një afat sa më të shkurtër të bëhet pjesë e strukturave euroatlantike.